jemi akoma e herët për të folu për pritëshmërit, do të kem mundësit i shojmë sondajët pak të në matjet e fundit, po me që jemi të kjë besimi që ju keni dhe vlerësimi që keni për mendimin e dhe gjukimin e qytetarve të tiranës, duat ju sjell një matjet fundit të të premte së kaluar, në një, një pyetje që barometri ju kishte bërë, nëse donin apo jo një përbalje mi dis dy kandidatve të tiranës dhe jo mi dis dy krerve të fronteve të kampeve politike për një pushat elektorale lokale, si duhet ishte dhe si që, uh, në fakt pjesërisht është ajo e 14 majt, a duhet këtë një debat në dërmjet kandidatëve për bashkinë e tiranës, shumë kush e do, shumë kush do të shojë një përbalje qytetare me disë dy kandidatëve, pa më varsisht kësa indasis që shumë e dukshme, dhe janë 70% ata që thonë, po, qëfar përgjigjit do të jepni këtyre 70%-ve, shumitat e cilve janë edhe votues Parti Socialiste në 2021. Shkone, një sëndasht në gjashëm që, që ju bët, është ishte për... Kjo ishte pyrit bërë po, për e kuptoj. Por në një të njashëm që bëtë, para cakosh shumica e qytetarëve të Tiranës me drejt nga ç'shiften televizor thoshte që kryetari i bashkisë duhet të riqitet nga këndi Lodrave tek liçeni. Është shumica dërmuese e Tiranës mendon që unë duhet të riqitesh atë. Dhe dhe un nuk, nuk e nuk e dëgjua atë të mendim. Pra jo. Është edhe gjë të dëgjosh vendimin, ti edhe gjë është të marrësh vendime. Pra unë jam këtu që të marr vendime. Do t'i dëgjoj të gjithë, po do marr vendime. Sot po të pyetë qytetarët, thua, "Ky kryetari bëri mirë që insistoi me atë këndin e Lodrave, se prej atij pastaj u bënë 70 tjera nëpër lagje." po aji ishte uh, kryesori që duhet të qande këtë digën e rezistencës histerike uh, ndaj, të kjo kujtoj që erdi presidenti Republikës, erdi në deputet me pistoleta, pati konfrontime, u gjakosën, kështu që në këtë sens, detyra ime është i të gjitha, të gjitha, por dhe të marrë vendime. Pra ndaj dy kushu e drejtuës, se thot, i të gjojnë opinionat, po duhet marrë një vendim. Vendimi që tash më është marrë, është në e me kuklat e Saliberisht e Tilir Metës, pra japim atyre ko televizive, nërko që Shtetet Bashkuara të Amerikës i kanë shpallur non grata dhe ti noterizojmë apo ti amnistojmë personat non grata, nuk është sot një detyrë që ne jemi gati ta marrim përsipër. S'ka marrë përsipër as qeveria, s'ka marrë përsipër as kandidatët tan. Sot po përdoret një taktik edhe me këtë frymën e me demek të kemi debate që Sali Berishës dhe Ilir Metës të jepet oksigjen